Ti je shefi i ndërprerjes. Po, ka formuar edhe çet partinë subjekti që i mbështeti sot. Po. Jo, unë halojmë të marrën. Unë për krasë publik, i lëvizjes vetë vendosje, po unë libres të partijës... Ska lidhe. Po të lëvizja vetë vendosje nuk ka. Ska lidhe. Edhe me pas, ajo sështë në rëllë që ka zëmelu, a shëmë thoa, që ka bo qëtë parti? Sa i ka bo? Kore pas ka bo? Bëvën. Se vëvëja se vëtoj pra që gëtë speciale vitin 2015. Po nuk e besoj që. E ki zimin që më përgjigje ta ka formuar që më thoa që vëvën a jo, sepse i ka qenë 2015 në vitin vendosja. Po gjykata speciale astret lutem. Çe vojmë shtatë. Lutem. Astret kës fajtura me ta. Njerëz e VV-s po, që tregat e mua ka thonë, kam marr biletën e ndërtim që ashim thotë. Në mënyrë ironike ti nuk përgjigjesh. Nëse ashim thotë që ka formuar lëvizjen vetvendosje, pas ka bëu auto gold cash për veti bre? Sigur ka bëu që ka paguar gjymin. Lëvizja vetvendosje e PDK-s edhe ashim thotë. Këto janë prolla astret tani që i thonë. Po ku mund të kurtë? I zonë prolla. Sa rroj ku vao. Çi thojmë na në restoran e kurrim na që ta bëj. Po jo, unë desh se na ru. Okej. Astret, vetë thënë që PDK-ja ka formuar vetvendosje. Ndalemi te gjykata. Si e keni parë vetë zimin e kipës. Si e keni parë propozim akt akuzat nga prokuroria e gjykatës speciale. Tani qendrimi publik dhe zyrtar i Lidhjes Demokratike të Kosovës dihet. Lufta UÇK-s ka qenë luftë të shajtë, luftë për liri dhe pavarësi. Pik, dhe këtu nuk ka çka diskutohet.